Liqeni i Çekrezit, vetëm pak kilometra larg Tiranës, është një nga destinacionet e mrekullueshme. Nëse liqeni të fal një mrekulli me shikim të parë, ngjitja në kodrat aty pranë ofrojnë me sy të lirë një peisazh fantastik. Nga mali i Dajtit tek vargmalet e Krujës, e teksa qëndron në kodrat rrethuese të liqenit të Çekrezit, ato të japin një peisazh nga i cili mund të marrësh frymë lirshëm dhe të soditësh me minuta të tëra skajet rreth rrotull që krijojnë një kënaqësi të jetë të veçantë. Agrumet nga ullinjt, shegët dhe agrumet e tjera mund t'ju bëjnë shoqëri përgjatë çdo hapi tuajin. Shtigjet nga ku çdo kush mund të shijojë panorama të mahnitshme nga uji, toka dhe kulinaria janë një vend ideal për të shijuar rrezet e diellit, si dhe emocionet që natyra të jep, jo më larg se 20 minuta larg Tiranës urbane. Sot liqeni Çekrezit paraqitet si një vend idealisht i mrekullueshëm, i rrethuar nga kodrat, agrumet dhe njerëzit punëtor që vijojnë të ruajnë kulturat e zonës në pemtari dhe tashmë edhe në krimin e kushteve të përdorimit të natyrës me eksperiencën e qëndrimit në të. Ne qëndruam për të prekur nga afër një aspekt kryesisht jetësor të zonës, lindjen e një sipërmarrje ekoturistike me një cikël të mbyllur i quajtur Funky Cabins, një destinacion turistik ky, i cili gërsheton kabinat e drurit të krijuara mjaft bukur, duke përfshirë elementët tradicional shqiptar, të cilat i bëjnë ato edhe më të veçanta. Kjo qasje turistike lindi gjatë pandemisë. Ishte një shërbim që u ngrit përgjatë muajve të izolimit nga pandemia, ku ideja ishte të qëndroje me natyrën dhe ta shijoje atë me distancë me të tjerët. Por kur çdo gjë dukej e pamundur në nivel turistik, sot ajo është kthyer në një vendodhje për çdo stil. Kjo iniciativë sjell një mënyrë të re kampingu në kabina druri të punuara me dorë që përmbushin çdo nevojë në çdo stin për t'u sjellë më pranë natyrës pa hequr dorë prej komfortit. Kjo mënyrë alternative për të kaluar një natë apo një fundjavë në natyrë është e përsosur për të eksploruar më tepër bukurinë e Shqipërisë rurale. Shija e vjeshtës, dimrit dhe verës solli përpara nesh këtë formë turizmi për familjarët dhe të rinjtë. Tani në Çekrez, Funky Cabins njihet gjerësisht si vend i ofrimit unik të shërbimit të kampingu të ngritur ose glamping. Ky është një vend ku elementët tradicional me një prekje inovative të bëjnë të shijosh çdo gjë. Një ide që gjerësisht është mbështetur si një ide risi nga partnerët Shqipëri, si dhe agjensitë ndërkombëtare, të cilat mbështeten hapat e këtij turizmi në vend, si Fondi të Investimeve për Turizëm, një program i USAID në Shqipëri, së bashku me Bashkimin Evropian, nëpërmjet EU for Innovation, si dhe aktorë të tjerë, kanë mbështetur këtë linjë ekoturistike. Le të njihemi nga afër me zonën, shtigjet nga ku mund të shihni kënaqësitë që të japin panoramat që shfaqen përballë nesh, erën karakteristike që lidh njeriu me tokën dhe me produktet që konsumojmë, si dhe përdorimin me eficiencë të asaj që prodhojnë pemët në këtë tokë të bekuar jo shumë larg Tiranës. Përshëndetje miqësi në familje, jemi të pozicionuar këtu në, le të themi, në majën e Kodrës, duke parë me shikim nga liqeni i Çekrezit. Kështu nderuar teleshikues, kemi ardhur, kemi udhëtuar drejt Çekrezit, jo shumë larg nga Tirana, për të sjellë një model të qëndrueshëm ekosistemi, por gjithashtu turizmi në Shqipëri. Është shumë e rëndësishme se teksa rritemi e teksa shoqëria jon rritet, turizmi merr një formë dhe një trajt. Me mua në krahun tim të majtë është Rizvan Kurti. Rizvan, përshëndetje, faleminderit që na kemi rikpritur një herë këtu në Çekrez, pikërisht tek Funky Cabins. Po, faleminderit. I dashur Rizvan, përpara jo më shumë se 2 vitesh këtu nuk kishte asgjë. Le të themi kishte vetëm ullishte. Por ideja për të ndërtuar dhe për të sjellë zonat ekoturistike më afër me turistët dhe me qytetarët shqiptar por edhe me ata të huaj, a ja vlen? Po. Mund të flasim për fillimet e asaj që nuk ishte? E vërtet, tashmë ja ka vlejtur,
ka ndikuar shumë. Ne nisëm në kohë pandemie idenë tonë, ku turizmi ishte i vdekur. Pra turizmi ka qenë i vdekur. Po, në kohë pandemie turizmi ishte i vdekur dhe u mbyllën thuajse të gjitha agjencitë. Ne menduam idenë e Funky Cabins, të cilat njerëzit i distancojnë, pra nuk kishin kontakte me njëri tjetrin dhe shërbimi nga ne ishte sa më i kujdesshëm dhe i distancuar. I dashur Rizvan, kur vjen në një zonë e cila nuk është në larg shumë Tiranës, por është një zonë e cila është e afërt, ku natyra ka falur një vreshtari të panumërt, a mund më thuash çfarë lloj agrumesh ekzistojnë në këtë territor? Atëherë në këtë lokacion do shkojmë ke kabinet. Patjetër. Atëherë në këtë lokacion që ne jemi tashmë, dominon më shumë pema e ullirit. E ullirit. Por janë të gjitha llojet e pemëve tjera, agrumeve tjera. Për shembull fiku, lajthia, shega, dardha, nga më të ndryshmet. Pra këtu gjen të gjitha agrumet përveç se në atë kohë nuk gje njerëzit, apo jo? Qartë, qartë. Kështu pra në pandemi ju menduat të krijonit një ide e cila vlen dhe e cila sot natyrshëm është e suksesshme? Është patjetër. Është patjetër. Kemi ndërtuar emrin, i cili është më i rëndësishmi për kompaninë tonë. Gjithashtu edhe shërbimi ka qenë jashtëzakonisht i kujdesshëm. 22 vjeç, të ndërtosh kabina, të cilat janë krejtësisht në një sistem të mbyllur dhe të qëndrueshëm ekologjike, është një ide që vlen, por është një ide që mendoj që do mund. Si ka nisur dhe si e mbështetur? Atëherë fillimisht ne ndërtuam me forcat tona tre kabina me cop, pra me të njëjtën strukturë si këto kabinat e xhamit që kemi aktualisht, por ato ishin me cop. Dhe më pas me ndihmën e Bashkimit Evropian, EU for Innovation dhe Dua Partner Invest, të cilët i falenderoj shumë, krijuam edhe disa kabina të tjera ku tashmë ne ofrojmë kapacitet. Si e binde, le të themi donatorët ndërkombëtar siç është Bashkimi Evropian dhe Partners Shqipëri që të investohen në një fushë e cila në pandemi duhet thënë është shumë me risk të lartë. Atëherë ideja jon lindi gjatë pandemisë ku njerëzit ishin totalisht të mbyllur dhe mendova që të krijoja disa stacione pushimi dhe mbështetjen më kryesore që kishim ishte nga USAID, nga Fondi i Investimeve në Turizëm, një program i USAID në Shqipëri. Dhe mëtej i dashur u mbështete edhe nga EU for Innovation dhe Dua Partner Invest. Pra dhe Dua Partner Invest dhe Partners Shqipëri, të cilët natyrisht kanë zhvilluar, le të themi, së bashku me ju atë që ne e prekim edhe nga afër. Dhe realisht i dashur, a përbën kjo një inovacion? Përbën, patjetër. Pse? Sepse ideja jonë është e vetmja në Shqipëri dhe ka nevojë për bashkëpunime të njëpasnjëshme. Për shembull, servirin e ushqimeve ne bashkëpunojmë me restorantet në çdo zonë që ne shkojmë. Produktet e fshatit që ne i kemi tek dyqani i biznesit tonë, që dyqanin ne e marrim kudo shkojmë, mundohemi që të bashkëpunojmë me fshatarët apo fermerët e zonës, të cilat mund të shesin produktet e tyre tek klientët tanë. I dashur Rizvan, deri në këto momente ne folëm për idenë, hapat e parë. Dhe hapat e parë përgjithsisht vlejnë. Dhe Winston Churchill ka thënë një shprehje, sa më shumë të shohësh prapa, aq më shumë ke mundësi të shkosh më përpara. Pyetja ime është, mbasi u stacionove dhe mbasi ndërtove këtë infrastrukturë, e cila e sjell qytetarin në kohë pandemie, edhe distancuar, por edhe më afër me njëri tjetrin. Sa e rëndësishme është zhvillimi i idesë, dhe kjo është besoj një ndër pikat kulmore, le të themi, e cila e mban një biznes ekoturistik të pastër. Patjetër që biznesi jon ka një të ardhme dhe është e menduar nga ne dhe ne synojmë që të krijojmë një stacion prodhimi e cila do jetë për prodhimin e kabinave tona që mund të edhe t'i eksportojmë në gjitha vendet e botës. Pra, kabinat që ne aktualisht shohim me anë të syrit të operatorit ton, Shpëtim Belba, natyrisht mund të jenë të lëvizshme, pra mund të jenë kudo. Po, patjetër. Kabinat janë modulare. Modulare, montohen dhe çmontohen brenda ditës. I shohim edhe në afërsi në fakt kabinat në këto momente. Ndërkohë, nga ana tjetër, në momentin e parë ne folëm për një ndihmë e cila ishte zhvilluar nëpërmjet Bashkimit Evropian, Partners Shqipëri, USAID-it gjithashtu, që vlen ta përmendim, por nga ana tjetër, ajo që është më e rëndësishme, ndonjëherë nuk janë vetëm paratë, por është edhe ideja jote vlen. Çfarë i ke ofruar turistëve post-pandemik, le të themi? Qartë, atëherë turistave i kemi ofruar disa aktivitete të ndryshme, të cilat kanë ardhur më pas shërbimit të fjetjes që për ne ishte e para. Qartë. Të cilat janë shërbimet e darkave, mëngjeseve për turistët që vinë dhe frekuentojnë kabinat tona. Kemi turet me varkë në liqen,
Pra të turet me varg në liqen. Po, zakonisht frekuentohen në perëndim të diellit. Ndryshe i themi sunset tours. Sunset tours. Kemi ecjen në ulishte, domethënë hiking. Ulishte dhe sheg, kemi dhe. Ulishte dhe sheg, po, kemi shumë pemë ulishtes dhe shegës. Gjithashtu kemi dekore të cilat i ofrojmë për raste të ndryshme. Për shembull kemi bër propozime për martesa. A keni pasur propozime për martesa? Po, kemi bër dekore për ditëlindje. Të ndryshme. Pra, juve e keni ndarë, le të themi, pjesën e njerëzve cilët duan të ndjekin korridore turistike më afër ulishteve dhe në këto moment të shohim pamje të mrekullueshme të këtyre ulishteve, por edhe rrugëve në të cilat turistët mund të shkelin. Ndërkohë nga ana tjetër do kisha kënaqësin tani të njihesha më nga afër dhe t'i prekja më nga afër kabinat, por gjithashtu edhe rrugëtimin ton nga kabina drejt ulishteve, nga ulishte drejt liqenit. Patjetër. Le të shkojmë atëherë. Atëre i dashur Rizvan, siç edhe po shohim në këtë moment disa pamje fantastike, ne jemi duke ecur në këtë shteg, një shteg ullishtes, duhet të apo jo? Po, shtegu ullinjve. Çfarë përfaqëson shtegu ullinjve në atë që quhet ndryshe pamja e të shijuarit? Atëherë ky shteg ofron pamjen e mrekullueshme të liqenit dhe të malit të Dajtit, të Krujës dhe disa maleve të tjera që po i shohim. Gjithashtu klientët nëpërmjet këtij shtegu arrin të mbledhin ullin vet. I dashur Rizvan, edhe një gjë që vëre është perceptimi me sy, që është shumë i rëndësishëm në fakt për të gjithë njerëzit të mësuar në qytete me zona urbane të rënduara dhe me smog të natyrshëm. Këtu kemi një fushpamje të mrekullueshme, jo vetëm të malit Dajtit, po fillimin e Vargmaleve dhe të Krujës, apo jo. Qartë. E gjithë ajo që lidhet dhe që quhet ndryshe një kuror Vargmale që lidh Tiranën dhe fut ato pikërisht në këtë Suaz. Ky vend të jep një ndjeshmëri të mrekullueshme, duke qenë se klienti mund të shikojë gjithë Vargmalet e Krujës, Bovillës dhe Dajtit. Gjithashtu këtu në zonë nuk ka as restorante, as shtëpia, as rrugë lidhëse të cilat mund të jenë shqetësim për klientët. Ofron një qetësi të maramendse. Pra syri ka përtej horizontit, le të themi. Shkon pra përtej horizontit. Sa e rëndësishme është ky trekënd që le të themi disë tokës, ajrit edhe ujit? I përbën një pikë me vlera atraktive, sidomos kur vjen nga kjo nga ullishtet, pra. Po, e vërtet. Kjo është pika kyçe që na ka dhënë avantazh për ta ndërthurur biznesin ton me natyrën, domethënë që klienti të ketë vërtet atë ndjesinë e natyrës. Edhe një pyetje dashur Rizvan, meqense jemi këtu edhe kjo pamje është me të vërtetë fantastike dhe janë pamje që nuk duhen humbur, në fakt nuk duhen humbur. Dhe kur them pamje që nuk duhen humbur, flas për realitetin i cili duhet të qëndrojë kështu siç është. A je i fokusuar tek natyra vet? Po, patjetër. Si jam shumë i fokusuar tek natyra dhe me këtë ide që kam sjell, jam munduar që mos ta ndos natyrën apo mos t'i tejkaloj. Sa i lidhur jemi me natyrën? Jam shumë i lidhur. Unë kam studiuar tek Universiteti i Sporteve, i cili më ka ofruar mundësinë që të provoj ta kem natyrën më afër, duke qenë se jam marrë edhe me hiking dhe me climbing dhe disa sporte të ndryshme që bëhen në natyrë. Pra është shumë e rëndësishme në fakt, edhe kjo është një konstatim shumë sportiv që kur jeni në ajër të pastër, truri ngarkohet me oksigjen maksimalisht, edhe kjo është i fortë shtytse. Kështu që kam idenë edhe për ty, kjo vazhdon. Oksigjeni i pastër vazhdon të jetë një fortë shtytëse. E vërtet. Mirë, atëherë shkojmë kthehemi dhe shkojmë në një drejtim tjetër të ullishteve këtu në Funky Cabins. Atëherë shkojmë. Dashur Rizvan, këtu jemi në momentin e zbritjes, edhe zbritja në fakt është edhe karakteristikë kryesore. Ndërkohë ne ishim në një moment më parë në ngjitje apo jo. Çfarë përbën zbritja duke pasur parasysh këtë shteg? Atëherë shtegu në zbritje përfaqëson pjesën ku klienti e mbyll ecjen dhe shijon pjesën e momentit të perëndimit. Domethënë ky shteg aty perëndon komplet dielli. Tek pjesa përballë nesh. Pra aty ku
ku duket pra le themi dhe ne në fakt kemi në hyrje të liçenit Shekrezit ku duket edhe diga. Pra është edhe momenti i perëndimit. Sa e shijojnë njerëzit perëndimin? Sa të lidhur janë njerëzit me perëndimin e diellit? Janë shumë të lidhur. Të gjithë klientët që vinë e kërkojnë këtë gjë. Dhe po të vish në perëndim këtu, thuaj se 70-80% e klientave vinë dhe ulen këtu dhe shijojnë perëndimin. Pra ulen dhe shijojnë perëndimin. Kam idenë që është një vend shumë edhe private, le të themi. Shumë private. Do të thonë shkëmbega dhe puthje. Patjetër. Mirë, shkojmë dhe ecim atëherë dhe shijojmë në fakt ecjen në natyrë. Kështu pra, nderuar telespektues, ndërsa ndoqëm disa nga pamjet kyçe kryesore me të cilat ne mund të shikojmë një atmosferë e cila na lidh me natyrën, me tokën, me ajrin, por gjithashtu edhe me jetesën e shëndetshme, dhe kur konsiderojmë jetesën e shëndetshme, flasim pikërisht për kabinat që lindën përgjatë pandemisë, për kabinat ekoturistike. I dashur Rizvan, këtu jemi në një kabinë mirëfilli. Natyrisht ajo ka ndryshuar nga ajo kabina që ti ke ndërtuar në oborrin e shtëpisë asaj kohe. Si është ndërtuar kabina? Le të flasim për këtë pamjen estetike të kabinës që duket që është shumë ekoturistike. Okej. Okay. Atëherë kabina është ndërtuar me drua dhe xham në stil alpin. Pra ka një formë, ka një formë konike. Dhe ideja me xham është që turistit që flen brenda në kabinë i jep mundësinë që të shikojë 360 gradë. Dhe kur shohim këtë kabinë që është me kaq e ndërtuar në mënyrë kaq estetike, në fakt edhe që përfaqëson edhe formën alpine, atë formë konike që ju that, natyrisht mendja më shkon se çfarë ka të veçantë brenda në kabinë. Pra çfarë facilitetesh ka kabina në vetvete? Atëherë kabina turistike le të themi. Disa nga facilitetet që kemi shohim këtu, që ne shohim këtu, është pjesa e krevatit, që ofron shërbimin e fjetjes normalisht, pjesën e sofrës së ngrënjes, duke qenë se ne shërbejmë edhe darkat për pra ose drekat për klientët. Pra ne këtu kemi një sofër dhe është një sofër tipike tradicionale ku njerëzit ulen për sofrës, po. Pastaj është energjia elektrike, ku klientët mund të karikojnë telefonat e tyre, por që është edhe ndriçuar brenda, ka dhe kondicionerin. Qartë. Për të gjitha stinët e vitit. Dhe është menduar që të ketë një frymarrje ekologjike përveç se ndriçimit elektrik, le të themi. Patjetër, ideja jonë e parë ka qenë që kabina të ndriçohet pa patur nevojën e energjisë elektrike. Pra vetëm me qirin dhe me pjesën e zjarrit. Gjë që është e mundur. Është e mundur patjetër dhe ne ja kemi ofruar klientave turistëve tanë të dy facilitetet, edhe energjinë elektrike edhe ndriçimin natyral, që zakonisht shumica e klientave nuk e duan ndriçimin me energji elektrike, duke qenë se preferojnë të shikojnë yjet. Domethënë pjesa e lartë ne e kemi lënë posaçërisht të hapur që turisti ketë një pasqyrim të qartë edhe ketë një pasqyrim të yjet. Qumshtit apo qartë. Dhe besoj se pamjet gjatë darkës janë të mrekullueshme. Të mrekullueshme. Këtu fiken të gjitha dritat dhe yjet duken. Pra krijohet një atmosferë mrekullueshme për këtë që ka mundësi të kaloj orët e darkës. Po. Pra, le të themi kemi një thyrje midis perëndimit të diellit dhe shtigjeve që ne pam së bashku, por gjithashtu edhe përdorimit në mënyrë efikase të asaj që quhet kabinat ekoturistike. Po. Dhe ne shohim kështu gjithashtu edhe pjatat pothuajse servisin e përfshirë, por gjithashtu shohim në një cep librat. Ky është një vend ideal ku mund të lexosh edhe libra, duke qenë se këtu ofrohet një qetësi shumë e mirë. Ka mundësi pra që turistët, qoftë huaj, qoftë shqiptar, kanë mundësi që të lexojnë libra. Libra të ndryshëm patjetër. Ne kemi ofruar libra edhe në shqip edhe në anglisht, që t'i përshtatemi të dy gjuhëve. Të ftuarve. Si trajtoni njerëzit? Si të ftuar? Si të ftuar. Edhe si miq. Po. I dashur Izvan, mosha jote e re, edhe unë shikoj që je edhe njëri që punon shumë ose konsiderohen ata që konsiderohen hard worker, pra njerëzit që punojnë shumë. Ti punon shumë për të ngritur një biznes apo punon shumë edhe për të marrë kënaqësi nga ajo që ke krijuar? Unë e nisa më shumë duke qenë se
duke punuar për ta krijuar si ide, un u motivova shumë nga ajo çka mendoja, nga ajo çka ndroja dhe sot të pëlqen ajo. Sot e bëra realitet dhe po më motivon ta vazhdoj më shumë. Pra e ke këtë motiv? E kam patjetër. Nuk po të pyes për planet e së ardhmes, se ndoshta do të marr sërish një intervistë. Ngrihemi nga këtu dhe shkojmë një moment dhe shikojmë edhe disa nga produktet origjinale që mbane? Të fshatit, po. Të fshatit, po. Dakor, le të shkojmë atëherë. Mirë, këtu jemi në një pikë tjetër, edhe kur flasim pikërisht për territorin e kësaj zone që quhet ndryshe zonat që janë përreth liçenit të Çekrezit dhe kur e lidhim atë edhe natyrisht me pikpamjet ekologjike të zhvillimit të zonës si një zhvillim qëndrueshëm turistik i cili e promovon Shqipërinë shumë mirë, por jep mundësi edhe të zhvillojë të rrisë zonat disi rurale, por që edhe nuk janë shumë larg Tiranës. Gjatë të gjitha heceve ne vështruam pam Ullirin. Këtu në anët tona është Qershia, po gjithashtu pak më andej kemi edhe Shegët. Kështu që e ndërsa e ndërthurim sistemin ekoturistik dhe bëjmë ato që quhet ndryshe një cikël i mbyllur, këtu kemi, siç e tham edhe një herë, një tryezë e cila funksionon si një bazë e një sistemi pothuajse perfekt të asaj që prodhon natyra. I dashur Izvan, mund ta shpjegosh pak çfarë kemi këtu në këtë tryezë dhe këto janë të gjitha ato që ne edhe prekëm nëpërmjet hecis, apo jo? Po. Po, shkojmë të parat, kemi Shegët. Atëherë kemi Shegët, janë dy varietete. Po ta shohësh, është më pak e kuqe. Është më afër? Kjo është më e ëmbël. A vjen më e ëmbël? Po, kurse kjo që është pak kokër më e madhe dhe më e kuqe, është pak më e thartë. Kjo është pak më e thartë. Po. Dakor. Ne natyralisht i bëjmë edhe lëngje klientave, lëngun e Shegës. Qartë. Mirë, tjetër gjë, zona ka pikërisht shohim edhe ullinjt. Që po të shohim kemi dy lloje ullinj. Dy lloje ullinj. Ullini kokërmal. Ka çekrezi pra. Që përdoret për shtypje, për krip. Ndërsa ky ullin i tjetër është për vaj. Është për vaj. Po, do edhe një 20-30 ditë, një muaj, qart, që të bëhet tamam për vaj. Qartë, mirë, përpara se të shkojmë tek vera, se shikoj që e ke këtu. Këtu kemi vajin, por gjithashtu kemi edhe mjaltin. Nga ana tjetër kemi edhe arroret apo jo. Po. Këtu kemi të bëjmë me lajthin dhe bajame. Me lajthit dhe bajamet që nxjerr.
Në fakt gjatë hecjeve ton pam edhe mare, kishte edhe mare. Mareja është është Marin zakonisht e bëjmë raki. Është shumë e mirë si. Është rakia e marrës është shumë e mirë dhe është kurative. Dhe unë premtoj që do vi të trajtoj për emisionin si familje Marene në këtyre zonave. Patjetër jeni të mirë pritur. Sepse ishte e parë ishte një pemë shumë e bukur. E dyta më lidh me disa kujtime edhe të mia. S'po i tregoj të tjerat. Mirë, shkojmë me degustimin e verës. Pra, i dashur Izvan është gjithë një cikël i mbyllur apo, me sa kuptoj. Vera është e zonës. Sa nga këto produkte janë brokolin me vezë dhe qumësht dhe me pak gjizë. Kemi patatën e skuqur, kemi djathin e shkrirë në furrë, kemi sallatën greke, kemi bukmistri me shëllirë, kemi dhe perimet e zgarës. Gjithashtu kemi pite dhe fli që është ushqim tradicional i zonës. Mirë atëre, falimderit që më të bite. Të ndimoj? Edhe po. Okej, okay. Mund të ulleni. Mirë dashu, jemi këtu tani në këtë moment. Po bëjmë edhe një xhiro të fundit në liqenin e Çekresit. Apo jo? Është një liqen i madh, duhet thënë, me një sipërfaqe konsiderueshme, i cili jep mundësi si një pikë atraktive jo shumë larg Tiranës, të gjithë atyre që duan dhe kanë dëshirë edhe të ndihen në rehatinë e tyre në një liqen pothuajse tërësisht bosh, ku mund të shijohet jo vetëm rrezet e diellit në këtë vjeshtë, por natyrisht edhe të jetë një tur shumë i mirë. E preferojnë njerëzit përgjithsisht. Po, xhiros me varg, e preferojnë, zakonisht e frekuentojnë në Perëndim. A, në Perëndim. Ku mbi varg mund të shijosh Perëndimin, por jo vetëm, mund të konsumoni edhe mëngjesin mbi varg. Qartë. Është një eksperiencë mrekullueshme, ku mund të presësh edhe lindjen e diellit. Është. Në fakt, në këtë moment po shuaj pak edhe nga pak fillimin e disa gjarpërimeve të këtij liçeni, nga që duken edhe një herë kodrat e mbjella me agrume, e sidomos ku mbizotron ulliri, por gjithashtu shohim edhe kabinat ekologjike. Po, aty ku ishim më parë. Aty ku ishim më parë, aty ku e shijuam nga dy shtigje, nga shtegu i parë i cili na çon në majtë të kodrës dhe nga shtegu i dytë, që ishte shtegu zbritës midis ullinjve edhe shegve. Ajo që më vjen mirë Izvan është fakti që ti je doktor, e doktor tok. Edhe e ke menduar i vetëm të ardhmen, por gjithashtu dukshëm për jep mundësi një brezi të shikoj në brëndësi të vëndit edhe të japim më të mirën tonë. Edhe për këtë është një falenderim i madh për gjitha ta që punojnë, sepse me Savum Res, bashku edhe me ekipin e xhirimit, kemi të bëjmë një teritori mirëmbajtur mirë, apo ja? Po. Këtu njerëzit punojnë? Punojnë. Dashur Izvan, duket që ka dhe dalg në liqen, po në fakt ajo që shquaj është varka. Qëfar përfaqëson si varkë? Atëherë varka është model amerikan, është e punuar me dru që është kundra lagështirës, dru shumë cilësor. Është punuar këtu? Është punuar në Tiranë. Është punuar në Tiranë. Varka është handmade, e punuar me dorë. Pra kjo është një varkë e punuar me dorë, apo? Po.
duket që është mirëmbajtur, duket që rashinimi është bërë shumë i mirë. Po, është punuar me shumë kujdes. Shikojmë nderuar teleshikues, teksa po futemi në këtë linjë, shikojmë edhe vargmalin e Dajtit, por edhe vargmalet që bashkojnë Dajtin me atë që njihet ndryshe si malësia e Krujës, apo jo. Një peisazh fantastik, jo shumë larg Tiranës, rreth 30 minuta larg Tiranës, një peisazh i cili jo vetëm të fton, por ti ke mundësi të ndihesh privatësisht, që në fakt është një gjë që duhet shfrytzuar në ditët e sotme, apo jo. E ndihen njerëzit privatësinë kur vin këtu? Po, patjetër. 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 Te këto hapësirat këtu për shembull? Po. Mund të organizojmë piknike të ndryshme. Pra ka hapësirat në të majtën tonë. Në të majtën tonë, këtu i sjellim klientët me varg, i lëm para dreke. Okay. I servirim pjesën e sofrës e ngrënjes dhe serviseve dhe i ofrojmë ushqime dhe kudo. Kam ide që është pak e kushtueshme gjithë kjo sipërmarrje apo jo? Po, ka kostot e saj. Ka kosto. Shumë interesante. Nuk e di gjatë verës lajm njerëzit apo? E përdorin shumë i pastë. Përdoret edhe për peshkim përgjithsisht? Po. Mund përdoret për peshkim. Çfarë peshku djen? Ballgjan, omul, ballgjan edhe krap. Dhe krap. Po. Fantastike. Edhe një pyetje të fundit. Burare teksa po zbrisnin për të ardhur këtu një ndër pasuritë mëdhaja që natyra na fal është edhe uji, apo jo? Këto janë zona të cilat bëjnë një bonifikim ujor shumë të mirë për ullishtet edhe për agrumet e tjera, siç janë portokallet, shegët apo dhe arrorët të ndryshme. Po, është tok produse. Është tok shumë produse. Është e pasur me minerale. Dhe me atë që përmban në toka. Atë që përmban toka. Dhe është e prospert, pra është e begat. Është e begat. Është e begat. Mirë, shijojmë këtë pamje ndërkohë që kthehem. Shoqë është e punuar deri në fund apo jo? Po. Kjo është shumë e rëndësishme. Kjo i fton njerëzit që të qëndrojnë në vend dhe të investojnë. Kështu që faleminderit edhe për mundësinë që e pritet ekipin e xhirimit të Radio Televizionit Shqiptar si një transmetues publik i cili dëshiron të jap mesazhe nga emisioni Sim Familje për një jetë të shëndetshme familjare. Ju faleminderit. Ju faleminderit ju. E vlerësojmë shumë.